Përshëndetje, unë jam Dejm Lushi, ju flas nga Shkinaki i Kukësit. Këto video postohen në funksion të disa akuzave, pra të mbrojtjes në funksion të mbrojtjes time ndaj disa akuzave që ka krijuar ose që ka porositur Ambasada Amerikane, Ambasada Britanike, Kryeministri Rama përmes prokurorisë së gjykatës Kukës. Akuzat janë nene të 264-265, parashikojnë në 18 vite burg maksimale. Akuzat janë ekstraktuar nga një blog online dhe nga kanali im në YouTube, nga blogu kukospost.com, ku unë jam bashkëthemelues i këtij blogu pra së bashku me vllajin tim Sabir Lushi. Pra ka të bëj as më shumë as më pak për vetëm pra bazon tek liria ose mos liria e shprehjes. Pra nuk janë akuza që janë bazuar diku tjetër, por thjesht në aktivitetin online. I kërkoj përmes kësaj video, pra është një kërkesë që ja drejtoj përmes kësaj video Ministrisë së Drejtësisë që të anullojnë dhe të ngrinë çdo aktivitet të gjykatës së Kukësit, dhe akuzat janë terrorizëm amerikan. Pra të hetohet, pra nuk kërkoj që të hetohet nëse këta kanë marrë para, nëse këta kanë gënjur parasimimin e për gjëra të rëndomta. Ajo pjesa që më intereson mua si qytetar shqiptar, si Dejm Lushi, është që të hetohet vetëm pjesa e marrëdhënieve që gjithë personeli i kësaj gjykate, pra gjykatësit, prokurorët, sidomos prokurorët dhe avokatët, marrëdhëniet tyre me ambasadën britanike, marrëdhëniet tyre me ambasadën terroriste amerikane dhe marrëdhëniet tyre me individin shqiptar, anti-shqiptar, pra, të quajtur Edi Rama, pra çfarë marrëdhënie personale kanë, jo institucionale, është gjë tjetër ajo, pa si individ. Dhe tek pjesa si institucion, nëse këta bëjnë pjesë tek ata që kanë kaluar vettingun amerikan, pra vettingun që ka autorizuar ambasada terroriste amerikane, nëse këta janë njerëz, pra personeli i gjykatës Kukësit, pra prokuror, avokatët e tjerë, nëse janë njerëz që kanë kaluar reformën në drejtësi, ka sigurisht që ka avokatë që nuk janë nënshtruar, më duket, sepse nuk e kanë pas të detyrueshme këtë praktikë. Sigurisht ata që kanë ngel tek reforma e drejtësisë, që i kanë ngel strategjikisht ambasada amerikane, pra kokët e krimit të gjykatës Kukësit, i ka kaluar tek avokatët. Dhe po të shkosh sot në Kukës, të gjithë ata që kanë udhëhequr kryqëzatat, nëse mund t'i quajë të tilla, kundër Dejm Lushit në vitin 2015 në gjykatën e Kukësit, kanë kaluar nga një pjesë e gjykatës Kukësit tek një pjesë tjetër. Sigurisht që kjo është një praktikë e njohur tek amerikanët. Do t'i dërgoj një letër zyrtare Ministrisë së Drejtësisë. Sot i dërgova një letër, fillova të dërgoj një letër deputetëve të Parlamentit Shqiptar. Do t'i dërgoj një letër zyrtare dhe Ministrisë së Drejtësisë, ma lejon liria e shprehjes, ma lejon liria dhe e drejta ime si qytetar shqiptar. Ata do thonë nuk kemi asnjë praktikë, se kemi dëgjuar një herë që ne mund të bllokojmë aktivitetin e gjithë aktivitetet e gjykatës së Kukësit dhe të ndërmarrim një investigim të hollësishëm, të detajuar dhe agresiv, dhe të fokusuar tek marrëdhëniet kryesisht amerikano-britanike, Rama dhe personeli i gjykatës së Kukësit. Dhe sigurisht akuza, siç e them vazhdimisht, akuza është terrorizëm. Nëse ambasada amerikane ka të drejtë të urdhërojë një prokuror, ka të drejtë pra një oficer policisë gjyqësore ose një gjykatës që të ngrej akuza të gënjeshtrta, akuza politike, atëherë për mua si Dejm Lushi ky është akt terrorist. Ti marrësh lirinë tjetrit, ti marrësh jetën tjetrit, pse shkrimet tuaja, pse analizat tuaja politike, pse komentet tuaja që bën në Facebook politike, pra gjithmonë nuk i pëlqen ambasadës terroriste amerikane. Ky është një akt i pastër terrorist. Amerika nuk është pjesë e Shqipërisë. Amerika të shkojë të bëjë ligjin atje ku ka vendin, në Washington. S'ka, këtu kemi është shtet tjetër dhe kjo prek direkt pra pavarësinë, sovranitetin e Republikës së Shqipërisë, pra ndërhyrja, siç e di me vettingun, reformën në drejtësi, e ka trumbetuar me të lartë ambasadë amerikane dhe kjo është shumë ironike, absurde. Pra jemi një vend ndoshta ndër të vetmit në botë që vjen një përfaqësues i një vendi të huaj siç është Amerika, pra një vend armik shekullor i popullsisë shqiptare, pavarësisht se ai thotë jam mik, se kështu thon armiqt më të fuqishëm, ata thonë jemi miq, kjo dihet. Dhe vjen dhe na bën reformën në drejtësi dhe ka vendosur sot në gjithë sistemin e drejtësisë njerëzit e Amerikës, të cilët janë thjesht terroristë amerikanë.
Dhe pikërisht Ministria e Drejtësisë këtë detyrë ka. Të gjejë lidhje nëse janë shkolluar në Amerikë, nëse kanë kaluar vettingun amerikan, reformën amerikane të drejtësisë pa që është bërë këtu në Shqipëri sistemin tonë të drejtësisë. Nëse këta marrin dhe japin para, nëse këta flasin telefon me ambasadën direkt, s'ka punë ambasade me prokurorët. Nuk është pjesë e shtetit shqiptar. Ambasada përfaqëson një shtet të huaj. Ambasada terroriste britanike s'ka asnjë punë me sistemin tonë të drejtësisë. E ka mbush ambasada britanike qytetin Kukës të paktën se këtu jetoj ose di kam info unë, plot me OJF. Duke helmuar me propagandë dhe me terrorizëm mediatik gjithë rrjetet sociale në Kukës. Pse e lejon shteti shqiptar? Gjithsesi kjo puna e OJF-s është gjë tjetër. Po flas për gjykatën pra. Do e bëj edhe një letër të ligjshme dhe do ja dërgoj Ministrisë së Drejtësisë. Dakor që ata janë pjesë e matricës, pjesë e qeverisë, janë pjesë e shërbimeve sekrete, që në fundit janë gjithë tek çorba amerikane, po gjithsesi unë si qytetar kam të drejtë të përdor këto mekanizma dhe këto liri që më jep të qenurit në shtetin shqiptar. Ata janë qeveria, ajo është Ministria e Drejtësisë, unë kam të drejtë t'i kërkoj dhe këtë letër ta publikoj të mundësisht tek 5 milion shqiptarë ose 10 milion sa kanë shkuar në gjithë botën shqiptarët pra. Kam të drejtë. Dhe ta vendos në pozita, pra kemi Ministri Drejtësie apo jo? Pse mos hetohet gjykata e Kukësit një nga një ato? Çfarë janë ata? Padrino? Që kur shkojnë Kukës shkojnë e gjen, pra vjen oficeri i policisë gjyqësore i cili për hir të vërtetës tregohet i rregull, tregohet gentil, tregohet profesional. Dhe merrja 2-3 sigurim sa me vete të cilët as nuk prezantohen, çfarë është kjo? Pengmarrje brenda komisariatit Kukës, hetohet Nderim Lushi i cili jeton me aktivitet bujqësor minimal, me një buxhet pra 1.000 euro në vit, hetohem nga antiterrori në Kukës. Atë Ministria e Drejtësisë sigurisht ka të gjitha mekanizmat e duhura, të drejtën prandaj quhet Ministria e Drejtësie, nëse shikon që nuk kemi të bëjmë thjesht me mitmarrje, korrupsion, mungesë profesionalizmi etj, por kemi të bëjmë me terrorizëm amerikan, terrorizëm britanik dhe terrorizëm të urdhëruar personalisht nga Edi Rama, aktivitet terrorist pra, atëherë ka të drejtë të kërkojë ndihmën e ushtrisë, ndihmën e policisë direkte pra, ta anashkaloj kryeministrin e Kudiu, ka të drejtë kërkojë mbështetjen e parlamentit shqiptar dhe t'i vendosë shiritat të gjykatës së Kukësit. Një gjykatë e çelbur, një gjykatë që prodhon vetëm terrorizëm, vetëm shkelje të drejtash dhe vetëm tirani. Nuk është vështirë pra për ta kuptuar se do të thonë njerëzit po kështu e kanë Shkodër, kështu e kanë Tiranë. Sigurisht, edhe unë bëj pjesë tek ata njerëz që besojnë që sistemi kuksian nuk është i ndryshëm nga sistemi i Tiranës. Është një njëjtë sistem, janë të njëjtat njerëz, të cilët të varen të gjithë pa tek një ambasadë, trajnohen tek një ambasadë, ambasada amerikane kryesisht dhe ambasada britanike. Prandaj zyrtarisht pra, si qytetar shqiptar, i kërkoj Ministrisë së Drejtësisë të vendosi pra në karantinë dhe të bllokoj aktivitetin e gjykatës së Kukësit, t'i marrë nën hetim, pse jo, nëse lypset edhe t'i arrestoj, të gjithë personelin një nga një dhe vetëm akuza është terrorizmi amerikan, pra të hetohen agresivisht marrëdhënia e këtyre me ambasadën amerikane. Ambasada që prodhon vetëm terrorizëm dhe vetëm terrorizëm. Shkon në çdo shtet ku shkon, shkatron familje, në çdo shtet ku shkon, shkatron ekonomitë, kudo që vë këmbë ambasada amerikane, vetëm nxit gjakmarrje, siç kanë nxitur në Tripoli, ku ka qenë një britanik gjatë gjithë kohës janë vrarë tropojanët tek ata që njihen si vrasjet e hakreve, ka qenë një ushtarak i lartë në Baramcur, nën kapelen e OSBE-s, ka qëndruar gjatë gjithë kohës duke numëruar të vdekurit, i cili sigurisht në opinionin tim ka përdorur strukturat e sigurimit të shtetit për t'i nxitur derisa kanë thyrë kokën dhe janë vrarë gjysmë Tripolës. Pa këta janë ambasadat britanike, terroriste britanike, ambasadat terroriste amerikane pra. Dhe sot na dalin na bëjnë reformën në drejtësi dhe akuzohem sot unë më të malit tu, akuzohem për njëri që po nxit njerëzit që të grinden fetarisht, nacionalisht, pra Nderim Lushi këtu nga maja e Gjurrës së Zezë quhet bjeshka ku bëjë unë, po përdor Facebookun që të shaktoj luftë të madhe në Shqipëri.
Dakord? Që unë jam bashkëthemelues i kukëspost.com, e pranoj, jo si akuz, po si lëvdat, si vlerë, që ka tema në thojza të vështira, pra, politike që i trajton më së shumti Sabri Lushi, i shkruar vllai im, i shkruar në anglisht, ka disa tema që kam trajtuar dhe unë në shqip, dhe sigurisht që janë tema që nuk i prek njëri, pra janë tema politike të lejueshme. Dhe të gjitha mbështeten nga liria e shprehjes dhe e drejta për të bërë gazetari të pavarur, analiza të pavarura. Kjo është e drejta ime, kjo është e drejta e Sabri Lushit, dhe kjo është e drejta e çdo qytetari shqiptar. Dhe unë personalisht nuk i marr leje ambasadës terroriste britanike, ambasadës së ndyrë dhe terroriste amerikane, dhe nuk i marr leje Edi Ramës, terroristit britanik, njeriu që përfaqëson pushtetin okupator britanik të 1912-s, nuk i marr leje atij, flas apo nuk flas, shkruaj apo nuk shkruaj. Edhe sikur tjetë me vdekje dënimi, Nderim Lushi dhe çdo shqiptar tjetër ka të drejtë në tokën e vet, në tokën autoktone, të flas, të hesht, të bëjë çfarë të dojë. Britanikët, terroristët britanik, terroristët amerikanë në Tiranë, ambasada e ndyrë amerikane, ambasada që prodhon vetëm terrorizëm amerikane, të shkojnë në Amerikë dhe të japi leksione mbi lirinë e shprehjes, jo në Shqipëri. Kukëspost.com është një portal shumë normal, i pa financuar, kushton maksimumi $50 në vit, serveri, domeni $10 në vit, janë kontribut intelektual vetëm i Sabri Lushit dhe imi, dhe nuk po, dakord, nuk i pëlqen ambasadës amerikane, të shkojnë në Amerikë të lexoj CNN-in, atë Fox Newsin, fake newsin. Nuk i pëlqen kukësposti.com, mos i pëlqeje. Pra edhe një herë ripërsëris, i bëj thirrje, pra, ose e ftoj, ose i bën një kërkesë më saktë, do i dërgoj një letër më vonë Ministrisë së Drejtësisë, që të ushtroj pra që të ngri aktivitetin e gjykatës së Kukësit dhe të ushtroj një hetim të thellë dhe agresiv ndaj çdo punonjësi të gjykatës së Kukësit dhe të hetohet pikërisht lidhjet e tyre me ambasadën amerikane. Shqipëria nuk është pronë Amerikës. Zyrtarët shqiptarë, gjykatat shqiptare nuk kanë punë me ambasadën terroriste amerikane. Dhe dua t'ju kujtoj online që Amerika ka themeluar ISIS-in, Amerika ka themeluar Al-Qaiden, Amerika sot ka terrorizuar, ka nisur një luftë të rreme, Amerikë, Izrael, Iran, ka terrorizuar gjithë lidhjen e mesme. Ka shkatruar gjithë ekonominë e zonës. Ndërsa në Shqipëri sot Amerika mba flamurin që po i dhimbse shqiptarët dhe para bën reformën drejtësi. Është e kundërta, po stabilizon një sistem pa drejtësie, një sistem terrorist të ashtu quajturit drejtësi, sistemi i drejtësisë, pra. Ju falenderoj, Nderim Lushi, Shkinak, Kukës.